Ka, ka, fare. Sos speca më të. Se s'ke shëfti më përë. Jo, s'ke shëfti më përë. Më farë. Ke e di shumë i se përqenë. Të s'ke, keme ndryshu pra se pra. Të sa mund. Nëse? Qashtu. Nëse? E di më. Imi në. A vërë të ove, o të të gjikon po. Kemë ndryshu. Po qa? Po qa më ndryshu? Mendim. Sa? Ha? Për i natit. Jo sot nesër, jo mas nesër, mas një javë, mas një muaj, prapë se prapë kitë më ndryshu. Kon vejt... Po da. Kon vejt Andrea? Jo, jo. Nuk është distan, këtë madhë, është problem. Mua? Ha! Qërë Andraja? Po më një të të vjallë. Po më i folë. Një të vjë copa i kësha qëva të rëzirë, se ka cilën më në që se këti. Tre, tre. Tre. Tre janë këtë. Po, fikë. Se ka cilën më në salon, po prejmë po. Okej. Një pavlak e qënë atje një Elen. Kretë. Në shtirë një kjesë që a qënë atje? Po. Edhe i qënë atje, po se... se ka silën po në salon më burë, tani përjesën pa pasan zotit. Vërëksi, orez e makaruna borë, kështë të mbima? Kështë të pilu krejtë që tje? Po ta, kush? Po. Edhe, edhe djathin... Jo, djathin. Jo, djathin dhe që të s'ki qysh. Mullat, kështë i ka shtim të? E ku i ku Marcela? Kanë. Marcela ku i ku, anë? Bravo. Me ebë një amanë. Që votë? Ka i votë. Anë të qëri që, gëre? Ka. Në lëvë shpa. Qa kini me të qurë, po të qurën atje? Që, që, kështë të qatë kje, se që kini me të qurë që atje. Mala. Ne, shaka në çu ti jemi me të punë bushkë. Po speca më. Po më jep. Po më jep çe zëmbro. Vetëm kujdes mos e lini këtë ke ngrohtë as. Po se çe jam. Po më pozu. Asi. Asi me haj. Vetëm pas. Po s'u gol. Hajt, unë marr. Po ç't boni tash? Ç't boni? Po ç'a? Po ç'e ishte të fol? Hm? Si ishte tema? Co? Si shumë të folëçna. Unë e thash kur shepti se ka fol me mua dha ka çokuj. Shka fol me ti, ç't vihet foli me ty, mas e ka çef më fol me ty edhe. O kuj? Po, jam, Frid, te e për jam, për i gjistëve që i banë. Ti e femra kupton vetë me të afru moshkullë e tofën, një femë e ti e tërvaloju në tranona. Unë nuk i di su si e ti. A mund është me elen moshkullë në tanë me ne që është ofër me femë me mua? Se besoj që ti e elen moshkullë në tanë me ne që është ofër me mua. Ta është fulim sinqirëte. Aji nuk ka asë gjë për keqë. Po s'ka asë gjë për keqë. Nuk ka asë gjë për keqë.